Jemi këtu drejt për drejt nga studio e Top Channel. Kemi këtu kandidatin për deputet, zotin Zamir Kaçerja. Shpëllim keni për zgjedhjet që do zhvillohen nesër, Zamir. A do fitoni? Po, pa tjetër. Qa keni në mend me i bo ati ti popullu? Qa i ofroni? Jetë sukuri, jetës. Thot se qa i ofroni ti popullu. Pse me ju votu ju si Zamir Kaçerja? O të të hëllë ti popullit, votoni për muar, se vota ashtë për ty e për mu. Po. Falëndes për pashkish kodës Lores Trugës, ale ministit Sanit Berishës. Unë kam derin, kam respekt për Sanit Berishën, e për Lidhe Berishën. Zotë e pekohë, parlamentin Shqiptarë, zotë e pekohë Shqipëri. Shqipëria të ofitoj. Shqipëria ka në shumë, e adhja Covid të ofitoj. Shqipëria? Shqipëria ka në shumë. Votoni për numër 10, për Sanit Berishën, se në numër 23 salë, e dirava e ka maftruar këtë popull, e ka gëllërë. E avja komin janë ardi ka marë, ka fa Sanit Berisha. Unë me ty e ti me mu. Shqipëria ka me shuhe. Rovë, Sanit Berisha.